përshëndetje, mirë se erdhët të një video tjetër të trajnerit më të mirë në botë, që di të flasë shqip edhe jeton në lagjën time. Palestra kishte muzikë të lartë kur incizova, kështu që duhet të naroj me voice-over që mos rrezikoj humbjen e kanalit. Fokusoju të fjalët që dëgjon edhe imagjinoj që kur flasë në video jam duke të dhenë komplimente. Gabimi më i përhapur është kur njerëzit të lëkundin trupin gjatë stërvitjes. Kjo nuk duhet bërë sepse lehtëson stërvitjen duke angazhuar muskujt të tjerë të trupit. Kur pesha merr vrudh është më kollaj që ta ngresh. Kur trupi lëviz në mënyrë të pakontrolluar me ngarkim peshe është në rrezik më të lartë për të shkaktuar lëndime të rënda. Gjatë stërvitjes mbaj gjujt e përthyer sepse ndihmon me stabilizimin. Kur i ul krahët poshtë gjatë stërvitjes, disa trajnerë rekomandojnë që mos i hapësh totalisht sepse krijon tensionim te bryli. Unë rekomandoj që stërvitja të ushtrohet në mënyrë të plot, por që ti shmangesh tensionimit në bryl, mbaj muskuj të forcuar edhe gjatë kohës që një krah është i ulur duke pritur radhën për të ngritur. Kjo do të ndihmoj që të kesh një stërvitje më të rrjedhshme. Pjesa lartë e krahut duhet të qëndroj pingul. Mos e çoj pjesën lartë të krahut mbrapa siç e shikon këtu. Gjithashtu mos i nxjerr brylet jashtë. Brylet duhet të jenë brenda edhe afër trupit. Imagjinoj veten si robot që mund të lëvizë vetëm në një drejtim. Kur e sjell peshën lart, duhet ta sjellësh aq lart sa mundesh pa e lëvizur pjesën lart të krahut. Kur e lëviz pjesën lart të krahut, përdor muskujt e shpatullave. Edhe kombinimi i më shumë se një stërvitje me pesha të rënda rrit rrezikun e vrarjes. Gjithashtu kur angazhon shpatullat në stërvitje, ja heq tensionimin bicepit, e cila është qëllimi i stërvitjes. Shpatullat duhet të qëndrojnë të mbledhura mbrapa dhe jo përpara. Kur e ul peshën poshtë, mbaj të kontrolluar që mos e lëshosh me vrudh edhe ti tensionosh kyçet. Një teknikë e mirë për njerëzit fillestar ose njerëzit që kanë nevojë për përmirësim forme është që ta mbështesin trupin mbas murit gjatë stërvitjes. Kjo e detyron trupin që të rrijë kontrolluar me përqendrim te muskuli bicep, duke përjashtuar përdorjen e muskujve të tjerë. Këtu jam duke u munduar që ta bëj stërvitjen me formë të keqe, por kjo teknikë është aq efektive sa nuk e lejon formën e keqe edhe kur unë mundohem ta bëj qëllimisht. Kjo teknikë mbron nga dëmtimi i kyçeve edhe kurrizit gjatë stërvitjes. Mos harroni që gjatë çdo stërvitjeje shtylla kurrizore duhet të rrihet drejt edhe pa përthyer. Është mirë që kokën ta mbash të ngritur lart edhe të shikosh përpara, edhe pse unë si ndjek gjithmonë këshillat e mia. Faleminderit që pat videon, po ju pëlqeu bani like edhe subscribe, po nuk e bërë do flas keq për ju mbrapa shpinës.